Prej 2 javësh pranë pediatrisë në spitalin rajonal Korç, ka pasur fëmijë të cilët janë prekur nga sëmundja e varicelës, ose siç njihet në gjuhën popullore Lia. Për mjekun pediatër Roberto Rado, shfaqja e sëmundjes është në forma të ndryshme, ku fillon me një temperaturë të lehtë deri tek shfaqja e puçrave të vogla nëpër trup. Ajo që duhet të kenë parasysh prindërit është vizita tek mjeku si dhe izolimi i fëmijës për mos pasje kontakti me të tjerët, pasi është sëmundja ngjitse, e cila sipas Rados merret nga ajri ose kontakti fizik mes fëmijëve kryesisht në kopshte. Mund të jetë me temperaturë jo shumë të lartë, mund të jetë me dhimbje koke, me debulesë, me lodhje që i themi ne, dhe mbi të gjitha është me manifestime, me shenja në lëkur, ku më të shfaqen disa puçra apo lezione, fillimisht me një skuqje të lëkurës, në vende të ndryshme të trupit, duke filluar që nga fytyra, nga koka në pjesën e lëkurës së kokës, apo të trungut dhe në pjesë të tjera të lëkurës së trupit, dhe nga faza e skuqjes së lëkurës kalon në fazën e dytë që janë disa fshikza të mbushura me një likid dhe faza e tretë është pastaj përtharja e këtyre vezikulave që themi neve dhe formimi disa krusteve. Karakteristik përveç këtyre është dhe prurit apo kruarja e lëkurës, jo në me intensitet shumë të theksuar, por që ka si karakteristik që shfaqet më tepër gjatë natës. Koha që të kaloj varicela është nga 7 deri në 10 ditë me mesatare, por mund të vej dhe 2 deri në 3 javë. Robert Rado, shefi shërbimit pediatri Korç, mjekimi duhet jetë parësor, prindri duhet të kenë parasysh që fëmijët të mos t'ilajnë, pasi ka edhe format të tjera më të rënda të kësaj sëmundjeje. Po ashtu, mjeku Roberto Rado thosë se tek të rriturit kjo kalojt më pak e rënd, se tek moshat pediatrike.